Opozita bllokon sërish parlamentin, ndërsa mazhoranca mbyll votimin mes kaosit dhe largohet. Deputetët e PD-s mbajnë fjalimet në sallë dhe i transmetojnë në Facebook. Damian Gjiknuri përgjigjet akuzave të PD-s për lidhje me krimin. Opozita me fushat sulmesh denigruese ndaj ministrave me pesh synon bllokimin e negociatave. Adriatik Lalla Vizion nga Turqia me betejën për të mos u nënshtruar vettingut. Avokati paraqet në kolegjin e apelimit dokumentet që provojnë dorëheqjen. Grupi kriminali Mojsi Habilaj del sot në gjyq në Katania të Italisë. Prokuroria ka vënë në akuzë 14 persona që do të përgjigjen për trafikun e drogës. Mirdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 të në ekranin e Vizion Plus për të njohur me zhvillimet më kryesorë të ditës deri në këto momente. Edhe sot, opozita nuk lejoi zhvillimin normal të punimeve të parlamentit. Deputetët e PD-s bllokuan foltoren dhe kërkuan largimin e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Në këtë situatë kaotike, socialistët arritën të mbyllnin votimin e më pas u larguan nga salla. Ndërkohë në sallë mbetën vetëm deputetët e opozitës që vijuan fjalime duke i transmetuar ato përmes rrjeteve sociale. Presim vetëm pak qaste derisa kronika të jetë gati. Për 2 orë me radhë parlamenti ofroi të njëjtën pamje, njëri pas tjetrit deputetët e Partisë Demokratike u ngritën foltore sa herë që kryetari i kuvendit Granos Ruçi u ndërpriste fjalën, opozita çohej në këmbë e bllokonte foltoren. Pastaj skenari ka qenë i njëjtë, me ndërprerjen e seancës, fjalimet e deputetëve demokrat u transmetuan në rrjetet sociale. E pas 3 ndërprerjesh, mazhoranca vendosi të kalonte në votim, duke shmangur kështu diskutimet për rendin e ditës. Në mesditë procesi i votimit përfundoi dhe sipas socialistëve, opozita dështoi sërish të bllokonte parlamentin. Me gjithë përpjekjen e pa kuptim të opozitës për të bllokuar funksionimin normal të kuvendit, pavarësisht fjalimeve patetike që po mbahen në sallën e kuvendit, kuvendi i Shqipërisë përmbushi edhe sot të gjithë detyrimet për sa i përket funksionimit normal të tij si organi që miraton legjislacionin për të vijuar më tej puna e qeverisë lidhur me implementimin dhe ekzekutimin e tyre. Por ndryshe nga herët e tjera, demokratët vazhduan të qëndronin në parlament. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjodhi të mos diskutonte në sallën që zotërohej nga opozita, por ishte Sali Berisha ai që denoncoi lidhjet e krimit me qeverinë, këtë herë pas një kufizim në kohë. Pa mund të imagjinohen të hapen negociatat kur ky mbron Xhafën vetë përpara negociatave, Tahirin dhe Xhafën. Damian Gjiknuri është ministri i radhës i akuzuar nga opozita për korrupsion dhe lidhje me krimin. Por vetë Gjiknuri thotë se sulmet ndaj tij janë pjesë e një fushate denigruese ndaj ministrave më të rëndësishëm me synim bllokimin e negociatave të antarësimit. Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Damian Gjiknuri është përgjigjur akuzave të Partisë Demokratike, duke i konsideruar ato si një fushat shpifjesh. Nga Bashkia e Selenicës, ku zhvilloi takimin e llogaridhënies, Gjiknuri tha se opozita sulmon ministrat dhe deputetët kryesor, të cilët kanë kontribuar në fitoren e Partisë Socialiste. E filluan me ish-ministrin e Brendshëm, e vazhduan me ministrin sot të Brendshëm, tashi po dalin po më sulmojnë dhe mua të lidhur me drogën. Pra po të shikoni, ata njerëz sulmojnë të gjithë ministrat dhe deputetët kryesor të Partisë Socialiste. Të gjithë njerëz që kanë një peshë elektorale, që kanë kontribuar për fitoren e Partisë Socialiste, qëllimi i Partisë Demokratike është nxirrja, goditja me lloj-lloj shpifjesh e tyre. Kjo është thjesht tash për të krijuar një tymna, për të shpifur tetuhet me një vetëm qëllim. Qëllimi vetëm është të sabotohet procesi i integrimit. Shqipëria, theksoi Gjiknuri, është në një moment decisiv, atë të hapjes së negociatave.
vendim ky i cili përkthehet në më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Shqipëria është shumë afër hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme. Jo vetëm Shqipëria hyn në instabilitet politik, por e përkthyer në ato interesa që kanë vetë njerëzit. Do të thotë më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Një shpresë e madhe dhe mundësi e madhe është që progresi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian sjell më shumë mundësi për financime. Akuzat ndaj gjyknurit i bëri deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka, sipas të cilit ekzistojnë prova që faktojnë përfshirjen e ministrit në afera korrupsioni. Ish prokurori i përgjithshëm vijon betejën për të mos kaluar vettingun nga Turqia i pajisi me prokur avokatin e tij, i cili thanë në kolegjin e apelimit se Llalla ka paraqitur dorëheqjen tek presidenti sipas kushtetutës, ndërsa komisioneri publik insistoi që Adriatik Llalla të nënshtrohet verifikimit. Adriatik Llalla ndodhet prej pak kohësh në Turqi. Prokura e lëshuar për avokatin që e përfaqëson para kolegjit të posaçëm të apelimit është nënshkruar nga Llalla në Turqi dhe mban datën 28 maj, ndërkohë që ligjërimi i saj është bërë përmes vulës apostile nga Ministria e Jashtme një ditë më pas. Është deklaruar në datën 28/5/2018 përpara një noteri publik në shtetin turk, në prani të një përkthyese e cila ka asistuar në përkthimin e tekstit të prokurës, në të cilën sot Adriatik Llalla ka vënë në nënshkrimin e tij. Në seancën e dytë ndaj shkreut të akuzës pas dorëheqjes, komisioneri publik Florian Ballhysa argumentoi se Llalla duhet i nënshtrohet vettingut. Komisioneri theksoi se pas largimit nga detyra e kryeprokurorit, sipas ligjit, Adriatik Llalla merr automatikisht statusin e magjistratit e përpasoj duhet të kalojë vettingun. Mosdorëzimi i dorëheqjes para Këshillit të Lartë të Drejtësisë, në kushtet kur Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe ai i prokurorisë nuk janë ngritur, është argumenti që sipas komisionerit duhet të shtyjë trupën gjykuese të rikthejë çështjen për vetting. Por përkundër pretendimeve të komisionerit publik, avokati Sokol Azizaj theksoi se dorëheqjen Adriatik Llalla e ka kryer para presidentit të Republikës, i cili një herësh drejton Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Sipas tij, akti i dorëheqjes është sankcionuar në kushtetutë si e drejtë ligjore dhe se askush nuk mund ta zhbojë. Aziza i tha se në vitin 2008, para se Llalla të drejtonte Inspektoratin e Kontrollit të Pasurive, presidenti i kohës shpalli dekretin që e zhvishte nga statusi i prokurorit, të cilin e mbante prej vitit 1999. Po ashtu avokati mbrojtës theksoi se ka pasur një urdhër të Kuvendit të Shqipërisë për largimin e Adriatik Llallës nga organi i akuzës, pas emërimit të prokurores së përgjithshme të përkohshme. Vendimi i cili është lëshuar në dhjetor të vitit 2017. Seanca e fundit para vendimit të kolegjit të apelimit do të zhvillohet të mërkurën e ardhshme, ku palët do të paraqesin konkluzionet përfundimtare. Gjyqi ndaj grupit kriminal të Mojsi Habilajt nis sot pasdite në Katania të Italisë. Në akuzë janë 14 persona, të cilët sipas hetuesve italian kanë kryer trafik droge për një periudhë të gjatë kohe. Një ditë më parë, Mojsi Habilajt dhe 2 shqiptarë të tjerë, pjesëtarë të organizatës, u morën në pyetje nga prokurorët shqiptar për lidhjet me Sajmir Tahirin. Pritet të nisot në Katania gjyqi ndaj 14 të pandehurve të grupit Habilaj, mbi të cilët rëndojnë akuzat e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike, trafiku i kryer mes Shqipërisë dhe Sicilisë. Mes të pandehurve janë Mojsi Habilaj dhe Meridian Sulaj, ndërsa 3 shqiptarët e tjerë, Florian Habilaj e Sabaudin Çelaj, të cilët janë ende në Arati dhe Nezar Seitaj, pritet të gjykohen të veçuar. Sipas raportimeve nga gazetari italian Dario De Luca, pritet që seanca e sotme të shtyhet për shkak të procedurave, pasi në rastin e Mojsi Habilajt ai nuk është njoftuar në kohë për zhvillimin e këtij procesi. Por po ashtu pritet që gjyqtari i kësaj çështje të paraqesë dorëheqjen, procedurë kjo e njohur në Itali, në rastet kur gjyqtarët kanë ngarkesë në çështjet në gjykim. Ndërkaq një ditë më parë në burgun e Bikokës në Katania është marrë në pyetje nga prokurori shqiptar Mojsi Habilaj dhe përpara tij Meridian Sulaj dhe Nezar Seitaj. Deri më tani ende nuk ka asnjë të dhënë se çfarë kanë deklaruar ata përpara prokurorëve shqiptar, por kozjatja e Males në pyetje për mbi 3 orë tregon të paktën se pyetjet në drejtim të tyre kanë qenë të shumta. Shqipëria do të rrisë prezencën e saj në operacionet e NATO si dhe buxhetin për mbrojtjen. Këtë premtim, ministra Olta Xhaçka e bëri gjatë vizitës në shtabin suprem të fuqive aleate në Europë. Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka zhvilloi një vizitë zyrtare në shtabin suprem të fuqive aleate në Europë, ku prit nga generali Skaparoti. Në fokus ishte forcimi i bashkëpunimit të Shqipërisë dhe komandës së aleancës për operacionet, si dhe për të diskutuar angazhimin e fortë të Shqipërisë në operacionet e NATO-s. Xhaçka shprehu vendosmërinë për të kontribuar në të gjitha misionet.
Shqipëria qëndron e angazhuar dhe do të vazhdoj kontributet në misionin Resolute Support në Afganistan, KFOR Kosovë, planinë e përparuar të NATO-s në Letoni, aktivitetet detare të NATO-s në Detin e Gje, forcën e regjimit të NATO-s dhe qendrën rajonale për jugun në Napoli. Vetëm disa ditë më parë qeveria shqiptare miratoi shtimin me 60% të trupave tona në misionin Resolute Support. Për më tepër, për vitin 2019, Shqipëria ka marrë në konsiderat dhe ka vendosur në parim për të rritur kontributin ton me personel shtesë. Pas takimit me komandantin suprem të forceve aleate të Europës, ministri Xhashka foli edhe për rritjen e vëmendjes së qeverisë për ushtarët shqiptar në misionet jashtë vendit. Jam takuar me trupat tanë kudo që kam qenë sepse është përgjegjësia ime për të qëndruar pranë të gjithëve, për të dëgjuar se cilat janë nevojat e tyre, por gjithashtu për t'i siguruar ata në cilësinë e ministres së mbrojtjes, por edhe në emër të qeverisë, se ne gjithmonë do t'i mbështesim ata si nxitësit e paqes dhe sigurisë kudo që ata shërbejnë. Ne jemi krenar për ta, kështu që në këtë kuptim, si ministre e mbrojtjes, por edhe në emër të qeverisë, i takoj për t'i siguruar se ne do t'i mbështesim fuqimisht. Shqipëria ka rritur nga viti në vit kontributin e saj në misionet e NATO-s dhe është angazhuar të rrisë buxhetin e mbrojtjes në 2% deri në vitin 2024. Ministria e Bujqësisë do të ndalojë futjen e të gjitha pesticideve që dëmtojnë bletët. Teksa u takua me blet rritësit nga gjithë Shqipëria, ministri Niko Peleshi siguroi se do të ketë subvencione për të bërë të mundur shtimin e koshereve. Në kohën kur numri i bletëve në të gjithë Europën po bie, Ministria e Bujqësisë ka nisur një program për mbrojtjen e bletëve dhe subvencionimin për bletëritësit shqiptar. Dëmtimi i bletëve sipas ministrit të Bujqësisë Niko Peleshi po ndodh për shkak të pesticideve që përdorin fermerët. Në takimin e mbajtur në Lezhë me bletar nga gjithë Shqipëria, ai firmosi urdhrin që ndalon futjen e këtyre pesticideve në vendin tonë. Nga sot ne ndalojmë përdorimin e këtyre 6 lëndëve vepruese, të cilat sipas studimeve të Bashkimit Evropian, të Komisionit Evropian, mendohet se janë dëmtuesit kryesor të bletëve. Bletaritësit do të përfitojnë 10.000 lekë subvencion për çdo koshere, por duhet të aplikojnë për të bërë pjesë e skemës së subvencioneve. Tu janë mbi 500 koshere bletësh, themi, që do të subvencionohen me 10.000 lekë për koshere. Pothuajse të gjithë ata që kanë aplikuar kanë patur mundësi të kualifikohen dhe të fitojnë. Do të arritin vitin tjetër, ju siguroj edhe ju premtoj, masën edhe hapësirën e financimit. Në takim u ra dakord që Lezhë të kthehet në qendër të festimeve çdo 20 maj, që është edhe dita ndërkombëtare e bletëve. Duhani rendite ndër shkaktarët kryesor të rritjes së numrit të vdekjeve në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë po sheh mundësinë që të ndërhyjë sërish në ligj për ta shpërsuar edhe më shumë masat me qëllim reduktimin e duhanpirjes. 1 në 4 vdekje që ndodhin nga problemet e zemrës dhe tumoret kanë shkaktar duhanin. Në vendin ton 48% e meshkujve janë duhanpirës, ndërsa vitet e fundit është rritur numri femrave që mbajnë rregullisht paketë. 10% e femrave të moshës mbi 15 vjeç pinë duhan. Në ditën botërore, Ministria e Shëndetësisë propozon ashpërsimin dhe përshtatjen e ligjit, ku pjesë e sanksioneve do të jenë cigaret elektronike dhe shisha bar, të njohur ndryshe nargjilet. Kemi disa propozime konkrete për ta bërë më efikas ligjin që ndalon duhanpirjen në ambientet publike, por dhe për ta përshtatur në fakt me fenomene të reja që deri tani nuk janë adresuar, por në fakt janë prezente, si përdorimi i cigaret elektronike apo shisha bar. Ne do të propozojmë që në ndryshimet ligjore, subjekte të cilat gjobiten për një numër mbi 3 herë për një periudhë kohore të përcaktuar, të bëhet mbyllja e aktivitetit të subjektit. Për të stimuluar reduktimin e duhanpirjes, qeveria rriti akcizën e duhanit, ndërsa së shpejti në paketat e cigareve ashtu si në vendet e tjera, do të vendosen fotografi që tregojnë dëmet reale që ka shkaktuar duhani në shëndetin e njeriut. Ligji kundër duhanit është miratuar në vitin 2006. Ndryshe nga vendet e tjera në Shqipëri masat janë më drastike. Ambientet e brendshme të bareve dhe restoranteve nuk janë të ndara për ata që pinë ose jo duan. Duani konsumohet vetëm në ambientet e jashtme.
Të gjitha subjektet që operojnë në sektorin e turizmit do të nënshtrojnë kontrolleve të rrepta. Në drejtori tatimeve Gjavit Surri thotë se puna inspektorëve në teren do të përqendrohet jo vetëm te lëshimi i kuponëve, por edhe te sigurimi i punonjësve. Bizneset turistike do të jenë në lupën e tatimorëve për gjatë gjithë sezonit veror. Në total numërohen rreth 10.000 subjekte që operojnë në këtë sektor, të shtrirë si në zona bregdetare ashtu dhe në ato malore. Por 2.100 prej tyre konsiderohen me risk dhe do të monitorohen në vijimësi. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve i bën thirrje subjekteve që të ndërgjegjësojnë dhe të deklarojnë situatën reale, pasi në të kundërt do të kontrollohen disa herë gjatë gjithë verës. Për të 2.100 tatim paguesit, administrata tatimore ka bërë një ftesë, një thirrje që ato të përmirësojnë deklarimin e tyre tatimor. Pra nëse tatim paguesi vetë deklaron e përmirëson këtë vetë deklarim vetë, sigurisht nuk do jetë nevoja për t'i bërë të monitorime që në një mënyrë janë bezdisëse për biznesin. Janë rreth 400 inspektorë të hetimit tatimor që do të jenë në terren për të verifikuar sigurimin e punojësve, faturimin e mallit apo edhe prerjen e kuponave. Bashkë me ta do të jenë dhe inspektorët rajonal tatimor. Më rëndom do fenomeni mos lëshimi i kuponit tatimor në momentin që një turist, një klient, një konsumator konsumon malla apo shërbime. Por kjo do të thotë që nuk ndeshen edhe me fenomene të tjera, sidomos me mos justifikimin e mallave që janë gjendje pranë biznesit me dokumentacionin e duhur tatimor, apo raste të shpeshta të mos regjistrimit të numrit të duhur, numrit real të punojësve që ato angazhojnë në biznesin e tyre. Ky sezon turistik parashikohet të jetë i kënaqshëm dhe këtë e konfirmojnë prenotimet aktuale, çka do të thotë se dhe qarkullimi ekonomik do të jetë i lartë. Amfiteatri i Parkut të Liçenit është hapur për qytetarët të radhit transformuar krejtësisht pas rekonstruksionit. Ai do të jetë një nga qendrat kryesore të jetës kulturore në Tiranë, ndërkohë që Kryebashkia Kuvelie premtoi se ndryshimi do të vijojë. Parku i Liçenit artificial, përveç se argëtues, tashmë është edhe një pikë e rëndësishme kulturore. Amfiteatri i Tiranës është rikonstruktuar tërësisht duke marrë një pamje krejt të re. Hapja e tij u bë përmes një koncerti ku merrnin pjesë rreth 400 artistë. Gjatë fjalës përshëndetse, Erion Velia tregoi se ka qenë vizitor i amfiteatrit që në moshën 4 vjeçare. Nëna ime më bëri një surprizë, më tregoi një fotografi që isha ulur aty ku ishte ajo zonja me portokalli më duket, me babain tim në vitin 84. Unë isha 4 vjeç atëherë. Ai në fakt ishte mosha që jam unë sot. Ne në fakt në këtë qytet ndërtojmë kujtime. Edhe nuk e di se çfarë do ndodhi me ata 4 vjeçar, po me gjas nëse rriten në një qytet që e shenjon të gjithë jetën e tyre me kujtime të tilla, me kujtime të bukura. Ndoshta kryetari i ardhshëm apo kryeministri i ardhshëm apo presidenti i ardhshëm i Shqipërisë është një prej këtyre 4 vjeçarëve sot që kujtimet e para që e lidhin me Tiranën i ka nga ky teatr, siç i kisha unë. Për Erion Velia, në vitet e drejtimit të bashkisë janë më të bukurat për të, ndërsa premtoi se ndryshimi në Tiranë nuk do të ndalet. Ditët më të mira, ne i kemi përpara. Ne kemi treguar këtu në Tiranë që kur ne bashkëpunojmë, kur i shtrëngojmë dorën njëri tjetrit, kur kemi pak më shumë besim ke njëri tjetri, ne mund të bëjmë mrekulli. Gjëra që më përpara mendoshin të pamundura. Amfiteatri është i pajisur me skenën, podiumin, dhomat e zhveshjes së artistëve, si dhe me sallën teknike nga ku projektohet në skenë. Me rikonstruksionin e kësaj hapësire, jeta kulturore në Tiranë dhe veçanërisht në Parkun e Liçenit do të gjallërohet edhe më shumë. Luiza Gega dhe Izmir Smajla ju shpallën sportistët më të mirë në kampionatin e 80 atletikës që u zhvilluan në Elbasan, ndërsa mes ekipeve Tirana dhe Vllaznia u vlerësuan maksimalisht për rezultatet e larta. Kampionati 80 kombëtar i atletikës që u mbajt në Elbasan Arena shpalli më të mirët e këtij edicioni. Surprizat ishin të pakta, teksa sportistja më e mirë u vlerësuar Luiza Gega, ndërsa tek meshkujt Izmir Smajlaj. Sportistë të cilët në fakt qëllimet e tyre i kanë gjetë në kompeticionet e rëndësishme europiane, pasi në garat kombëtare nuk kanë rival. Shpresoj që në garat e arshme do ta thej rekordin dhe jam 100% i bindur. Sidomos në garën e arshme në elitën shtenë, që është liga, është kampionati europian i shteteve të vogla, ku do të shpall besoj që do të shpallën kampion, do të thej rekordin kombëtar. Ja, nuk është as i fije shqetësim, nuk bëhem marak sepse e di gjendjen time. Kam besim veti që ka gjëja më kryesore të këtij sportist, edhe besoj që do arrijë gara të tjera, sepse ky vit është një vit plot me gara deri në fund ngushtit.
Pas mbylljes së këtij aktiviteti të rëndësishëm kombëtar, presidenti i Federatës Gjergj Ruli tha se vëmendja është e përqendruar e gjitha tek lojrat mesdhetare të Tarragonës në Spanjë në fund të qershorit, ku pretendimet më të mëdha i kanë normalisht Luiza Gega dhe Izmir Smajlaj. Absolutisht, mesatarja shumë e lartë. Është si kur të kesh 6 kërcimi, të kesh mbi ato mesataren që ka pas gjithë jetën. Mesatarja është mbi 780. 787 është start i shkëlqyeshëm. Por temperatura, vapa, shumë probleme, mbrëm më ka ndrru shtrat në Elbasan, ka qenë pa gjumë, është tip emocional, sot ishim për rekord, por rekordi do të vi. Izmir është kualiteti më i lartë që ka Atletika sot, edhe Luiza padyshim, dhe Izmir do të jetë shumë shpejt do të shikoni që është kampioni i Evropës në Berlin. Sa i takon rivalitetit ekipor, Tirana me 119 pikë u shpall ekipi më i mirë te kategoria e femrave duke rivalizuar me Skënderbeun, ndërsa tek meshkujt ekipi më i mirë doli Vllaznia me 209 pikë, me distancë të madhe ndaj Tiranës dhe Skënderbeut. Opozita bllokon sërish parlamentin ndërsa mazhoranca mbyll votimin mes kaosit dhe largohet. Deputetët e PD-s mbajnë fjalimet në sallë dhe i transmetojnë në Facebook. Damian Gjiknuri përgjigjet akuzave të PD-s për lidhje me krimin. Opozita në fushat sulmesh denigruese ndaj ministrave me persë synon bllokimin e negociatave. Adriatik Lalla Vizion nga Turqia betejën për të mos u nënshtruar vettingut. Avokati paraqet në kolegjin e apelimit dokumentet që provojnë tërheqjen sipas ligjit. Grupi kriminal i Mojsi Habilaj del sot në gjyq në Katania të Italisë. Prokuroria ka vënë në akuzë 14 persona që do të përgjigjen për trafikun e drogës. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione edhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.